Banorët e Kuksit pranojnë tarifën e re të vendosur për kalimin në rrugën e Kombit. Këshilli Bashkiak i Kuksit e kishte vendosur analizën e tarifave në rendin e ditës së mbledhjes së sotme, por ajo nuk u zhvillua për mungesë kuorumi. Megjithatë, kreu i këshillit sqaroi se kjo çështje nuk do të diskutohet më, pas reflektimit nga ana e qeverisë dhe koncesionarit. Pas reflektimit nga ana e qeverisë shqiptare dhe koncesionarit, të tarifës prej 100 lekësh e caktuar për banorët e qarkut Kukës, e cila është e pranueshme dhe e përballueshme nga të gjithë. Theksoj se erdhëm në këtë zgjidhje përfundimtare pas negociatash të vazhdueshme me qeverinë shqiptare, koncesionarin dhe grupet e interesit, në të mirë të interesave të banorëve dhe qytetarëve të qarkut Kukës. Duke filluar nga e hëna e 17 shtatorit, të gjithë ata që kalojnë rrugën e Kombit dhe nuk janë qytetarë të Kukësit, do të paguajnë 5 euro. Ndërkohë, lehtësira do të ketë për të gjithë ata që udhëtojnë shpesh në autostradë.